Indrit Çullhaj, treherë kampioni i Ballkanit në sportin e xhudos, është një shembull që ndiqet nga shumë fëmijë. 23 vjeçari stërvitet çdo ditë për qenë mes më të mirëve, ndërsa objektivi i tij mbetet i njëjtë, kualifikimin në Tokio 2021. Synimi i parë që kam 4 vite që jam duke u munduar shumë të ajo është Lojërat Olimpike Tokio, që janë 2021 tani. Jam gati 5 vene më poshtë olimpiadës. Kjo jo që fal unë nuk kam dash më shku më lart. Të gjithë sportistët jashtë ja mundson shteti gjitha këto gjërat. Unë pak a shumë i kam mundsu fal vetes time. Fituesi i 78 medaljeve ndërkombëtare gjatë 12 viteve karriere sportive kërkon një mbështetje më të madhe nga shteti, pasi siç Çullhaj tregon, ende nuk po i kushtohet rëndësia e duhur xhudos. Sporti xhudos, si gjithë sportet e tjera, atë fokusim kanë, siç më kanë ato Se që mbështesin sportet e tjera në përgjithësi e njëta gjë është dhe me xhudon. Unë kërkoj shumë nga shteti që pak në sportista dhe litarë të mbështesi, sepse sportet individuale janë duke hecur shumë. Sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Xhudos, Labo Capo, e cilëson si një sukses kualifikimin e Çullhaj në Olimpiad, ndërsa thekson se prioriteti federatës mbetet brezi i ri. Sportisti që është Indrit Çullhaj i kualifikuar në lojrat europiane, po e theksoj që është i kualifikuar jo me ftesë dhe është kandidati i mundshëm për të marrë pjesë në Tokio 2021 me kualifikim. Kemi një program të federatës botërore që kanë adoptuar disa shtete botërore xhudo për fëmijë në shkolla. Çullhaj synon të shënoj historinë duke u bërë i pari sportist shqiptar që kualifikohet në lojrat olimpike në sportin e xhudos.